contact every day we step out of our houses and family circles. Ideally, our neighbors are Fshinji është kontakti ynë i parë. Çdo ditë që dalim nga shtëpia dhe rrethet tona familjare, idealisht fqinjit tani janë këtu për ne në një kohë nevoje. Dikush tek i cili mund të mbështetemi për të qenë fqinj nuk ka të bëjë vetëm me përfitimet e një marrëdhënie dypalëshe. Të jesh një fqinj do të thotë që ne si fqinj gjithashtu pritet të sigurojmë shëndet dhe rehati në kohën që fqinjit tan kanë nevojë. Shumë rrallë dikush mund të zgjedh fqinjin e tij ose të saj. Shpesh ne kemi nevojë për të krijuar marrëdhënie me ata që jetojnë pranë nesh. Do të thotë që mund të angazhohemi. Duhet të dalim nga zona jonë e rehatisë dhe të njohim fqinjet tan dhe të ndërtojmë besimin. Besimi është thelbësor për marrëdhëniet e fqinjësisë së mirë, por gjithashtu duhet të pranojmë papërsosmëritë e fqinjve tan. Prandaj del dhe nevoja për të qenë tolerant me fqinjet tan, sepse askush nuk është perfekt. Kur flasim për marrëdhëniet me fqinjet tanë në rajon, ajo është shumë e ngjashme me përvojën tonë private. Në Ballkan, njerëzit jetojnë pranë njëri tjetrit. Për shekuj, ne kemi ndarë gjeografinë dhe historinë. Kemi kujtime pozitive dhe negative, edhe për fqinjet. Por meqense të gjithë po ndajmë qëllim të përbashkët për të bërë anëtar të BE-s një ditë, ndajmë gjithashtu edhe një të ardhme të përbashkët. Dhe kjo është një pasuri e vërtet për të filluar ndërtimin e shembujve gjithnjë pozitiv të bashkëpunimit midis fqinjve të Ballkanit. Kriza si COVID-19 sot po japin shansin e përsosur për të pasur një bashkëpunim më të ngushtë dhe për të filluar praktikimin e asaj që predikojmë. Nëse keni nxënë ndonjë mësim nga kriza COVID-19, ai është që ka zero mundësi për të jetuar i izoluar në botën e sotme. Interesat tona janë të ndërthurura dhe të ndërvarura në mënyra të vetme dhe për t'i arritur ato është që të bashkëpunojmë me fqinjet tanë. Dhe siç ka thënë ish presidenti i SBA, Harry Truman, për të pasur një fqinjë të mirë, duhet të jemi edhe vetë fqinjë të mirë. In order to have a good neighbor, we must be good neighbors as well. Nuk rreshtem kurs foluli për pjesën e fqinjësisë dhe Sërgjani, për shumë, është një nga ata miqë që në basë se do të nisësh nga ndasit të cilat kanë egzistuar në Balkan, duhet ta paragjykosh. Unë punoj ka, kjo është viti tretë tashmë, me gra dhe burra të cilat vinë nga 13 vende. Njerëzit janë një lojë. Fqinjët lidhen nga historia, edhe ndahen, lidhen nga kultura, lidhen nga tradita, nga zakonet e ngjashme. Besoj që duhet ta keni parë para mbase 10 vitesh, një regjizore bullgare bëri një film dokumentar shumë interesant me titullin Whose Song Is This? Më në kujtë është kjo këngë. Dhe bënte një trip, një lëvizje, një udhtim në gjitha vendet e lindore. Dhe në fakt pjesa e tingujve dhe muzikaliteti ishte një lloj në çdo vend që ndalonte se cili thoshte kjo është kënga jon. Përfshirë edhe Shqipërinë. Pra, kjo tregon se sa të afërm dhe sa fuzion, pra shkrirje ka patur ndërmjet kulturave dhe ka të vendeve kufitare. Është një lloj si ai fqinji që kemi tek dera e shtëpisë. Ku në fakt të gjithë kemi patur dhe kemi fqinj shumë të mirë dhe dera e parë kur ti troket kur ke nevojë, dhe është ajo çfarë po thoshte edhe Sergjani pak më parë, është dera e fqinjit. Prindin, motrën, vllain, të afërmit e tu të dashur i ke pak më larg. Dhe fqinji është ai i cili duhet të përgjigjet. A ka ndodhur gjithmonë kështu? Jo vetëm në Ballkan. Ne kemi më të freskët dhe njohim më mirë historinë tonë. Konfliktet në mjet vendeve fqinje janë konflikte që ekzistojnë sot në botë dhe konflikte të ashpra ende. Pra, ne nuk jemi të vetmit ose i vetmi rajon i cili ka patur probleme me luftën, ku siç ka ndodhur për shembull gjatë luftës në Ballkan, ka patur fqinjë të cilët kanë vrarë fqinjin, por ka patur dhe fqinjë të cilët i përkisnin një etni apo një kombi tjetër, të cilët deri në fund e kanë ndihmuar fqinjin për t'i shpëtuar marrisë së asaj që shkaktoi luftën. Ajo që rrezikon për mua fqinjësinë është mbajtja fort tek nacionalizmi politik. Dhe zakonisht nacionalizmi politik bëhet ose është formë edhe më ekstremiste se sa populizmi. Pra merr populizmin me vete,
por bëhet edhe më I rrezikshëm. Megjithatë, jom kotë nisa diskutimin duke ditur se e thash punoj me zonja dhe zotrinë të komësive të ndryshme. Punoj në vende të cilat janë jo vendi im, pra jo në Shqipëri. Dhe e them me sinqeritet dhe bindje të plot, unë kur nuk e kam ndier veten, sikur sa asnjëri nga ne, që jemi gjithë ditën bashkë, punojmë bashkë, festojmë bashkë, kur kemi mundësi, ndajmë hallet bashkë, kur nuk kam ndier që ka një konflikt ndërmjet njerëzve të thjeshtë, I cili të nxitet qoftë edhe nga mendime apo nga qëllime të caktuara politike. Dhe po të pyesësh të gjithë qytetarët në rajonin ton, ka një ndërgjegjësim të rritur sot se bashkëpunimi rajonal, pra fqinji, të kesh një marrëdhënie të mirë me fqinjin, të kesh një marrëdhënie më të mirë dhe më të avancuar në tregti, të kesh mundësi të lëvizësh lirisht dhe të shohësh njëri tjetrin. Mbështetja është tek 74%. Dhe jo vetëm sepse rrugtimi ynë I përbashkët apo e ardhmja jon e të gjithëve bashkë është e shprehur dhe e përcaktuar drejt bashkimit evropian. Jo vetëm për të bindur europianët që ne kemi mundësi të zhvillojmë marrëdhënie bashkëpunimi dhe të fqinjësisë së mirë me njëri tjetrin. Por sepse është nevoja që e bën të domosdoshëm bashkëpunimin. Pra, në çdo moment që ka ndërgjegjësim, vullnet politik, sigurisht, por edhe një lloj le të them një lloj qartësie se kjo është hisja që na ka rënë. Ne këtu do të jetojmë, të paktën këtu jemi për të jetuar. Dhe sa herë që ka ose triumfon kjo tezë se kombet me të vërtetë ndahen ose vendet ndahen nga kufijtë dhe organizohen në bazë territoresh. Por sa herë që mbizotëron teza, duke vrarë tezat e rrezikshme të ndryshimit të kufive e kështu me radhë, sa herë mbjeton ajo që së bashku ne mund t'ja dalim dhe t'jemi më mirë, pra më mirë bashkë se sa të ndarë, atëhere ke më shumë mundësi për të qenë I qetë se fqinji që ke ngjitur është një fqinj I cili mund të ruaj me ty të njëjtat marrëdhënie të fqinjësisë së mirë për të cilat ke nevojë.